Rusia vazhdon të hesht për paktin e së shtunës mes Aleksandr Vučićit dhe Albin Kurtit. Edhe pse ishte një marrëveshje historike që u komentua nga shumë shtete, aleati kryesor i Vučićit nuk ka folur. Zyrtarët rusë dhe punonjësit e medias e interpretojnë negativisht propozimin e Europian për normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës. Realisht ai propozim është një përpjekje për një imponim brutal ndaj Serbisë të njohjes de facto të Kosovës. Megjithatë është kryesisht perëndimi që është në sulmin e kritikave ruse për imponimin e planit të lartëpërmendur, jo udhëheqja serbe që po tregon shenja të vetkënaqësisë së tepruar dhe gatishmërisë për të pranuar një marrëveshje që nuk është e favorshme për palën tonë, tha analisti Dragomir Andjelković për Euroactive. Ambasadori i Rusisë në Serbi Aleksandr Boshankarshenko ka deklaruar vazhdimisht për mediat se Rusia është e përkushtuar vazhdimisht ndaj rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, pra nuk e njeh Kosovën dhe i mbetet besnik e parimit të mbështetjes së Beogradit. Ai vazhdon të dërgojë mesazhe Serbisë se plani franko-gjerman për ta është i papranueshëm dhe është kujdesur të tregojë se ky plan nuk duhet të ndikojë raportet mes tyre. Megjithatë, sipas Dimitri Emilić, analist politik, Rusia nuk ka bërë deklarata të rëndësishme publike mbi marrëveshjen, megjithse disa interesa ruse janë lehtësisht të identifikueshme. Autoriteteve në Moskë nuk u pëlqen kur çështja e Kosovës zgjidhet pa pjesëmarrjen e tyre. Kjo gjë është treguar që nga fillimi i negociatave në Brukselë deri më sot, tha Milić, duke pasur parasysh se pranimi i propozimit do të ishte një hap shtesë drejt normalizimit të marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës. Kjo nuk do të ishte në interesin e Rusisë. Kremlini ka ndikim mbi Serbinë përmes çështjes së Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe në fushën e energjisë, kryesisht importet e gazit natyror dhe vendet perëndimore janë përpjekur të ndalin ndikimin rus në këto dy fusha specifike, tha ai për Euroactive. Ndërkohë, nëse shohim mediat serbe, janë të shumta ato që shohin si një goditje ndaj Moskës paktin e Ohrit. Moska disa herë ka dalë kundër planit franko-gjerman. Ndërkohë, po sipas mediave të Beogradit, si Vučić ashtu dhe Kremlini e dinë se pas paqes me Kosovën do të vi kërkesa që Serbia të vendosë sanksione ndaj Rusisë. Sipas analistëve serb, kjo kërkesë me shumë mundësi vjen në fund të vitit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.